Trajtimi mbetjeve urbane mbetet ende një problematike pas zgjidhur në Shqipëri. Shqetësimin ngrihet nga Ministri i Mjedisit dhe Turizmit, Blendi Klosi, i cili njoftoi se nga ky muaj do të nis puna me pushtetin vendor për të licencuar vendepozitimet e mbetjeve urbane. Ka ardhur koha të themi boll në mënyrën se si ne e trajtojmë mjedisin edhe nga pikpamja administrative. Dhe do të kërkojmë nga ky shtator, që së bashku me 61 kryetarët e bashkive, një herë mirë të zgjidhin problematikën e licencimit të vendeve ku do të hidhen mbetjet në Shqipëri. Është e pa imagjinueshme, është e pa tolerueshme, është e pa falshme që akoma bashki edhe të nivelit lartë, në mos më të larta të fare, vazhdojnë që kanë vend depozitime ilegale ku trajtojnë mbetjet urbane. Ministri Klosi nuk nguron të bëj autokritik se i përket mos reduktimit 100% të përdorimit të qeseve plastike, të cilat mbeten ndotësit kryesor të mjedisit. Akoma në Shqipëri, qeset e pa biodegradueshme dhe qeset e holla janë të përhapura në vend. Kjo nuk mund të jetë një fushatë e cila është vetëm propagandistike, por do të jetë një fushatë e cila do të shoqërohet edhe me mekanizmat forta penalizues, me gjoba më të mëdha, me ndryshime të legislacionit në fuqi për sa i përket përdorimit plastikës një përdorimshë. Synimi i Ministrisë së Mjedisit është që deri në fund të vitit 2020 në Shqipëri të mos përdoren qese plastike. Për realizimin e këtij qëllimi, ai kërkoi ndihmën e të rinjve të Smile Albania për ndërgjegjësimin e qytetarëve.